Dhe çando durim bami është një njerëz që është rritur aty, pra në këtë habitat. Është zona, si kësaj zone. Këtë habitat. Pra aty janë hakët, mm-hmm. Sa për përmenda, aty janë me komshimet e janë rrahjet, aty janë këto janë fiset e mëdha. U bëj i publik, i mediatizuar, që më shumë shumë kohë gjatë në rastin e konfliktit me ta doshi i Mark Froku. Pra ishte njeriu që ne pam me kamerë, pati një hetim, është hera e parë që gjithë drejtuesi i shtetit shqiptar shkuan në prokurim për krimet e rënda. Po shkuan për çok aty se. Tamam për çok. Se ja ku jam, se shkojnë tani. Po aty shkuan për çok, po ishte hera e parë. Dhe më mandat prokurorin që i priste të dera Berishën, Metën, Ramë, i priti gjithë ai për çok. Dhe gjithë zhvillimi që ndodhi mbrapa, po na rezultojnë që pas ka pasur drejt. Në atë kohë që ta rikthejmë, Tom Doshi akuzoi Metën. Atëre, Tom Doshi akuzoi Metën se kishte futur, kishte paguar njerëz mes tyre durim bami për ta vrarë, për ta eliminuar. Këtë gjë ja kishte thënë Mark Froku dhe ai e kishte gjetur durim bamin, e kishte regjistruar e vënë në dispozicion shtetit. Kjo histori pastaj u mbyll, gjithë e dim si u mbyll kjo histori. Dhe aty u ekspozua për herë të parë durim bamin. Dhe që nga kohë kërëa ideja që... A ma të mërshë pashta me ndoshë, të mëhen të thuët që një burë shteti do të më vrasë, dhe pas të kjo të mbyllet, është e pa besushme. Ne prandaj nuk arim akoma të besojmë që spaku do bëjnë një gjë, që këta njërës do venë burg, që a ideali që ndronë vajzë në bukur që e ka marë i forti fshatit, do vazhdoj të ndroj dhe të punoj për këtorës në fshatit. Simbioza e politikës dhe krimi në këto 30 vjetë, për fatë keqë kjo ka qënë, ka qënë e lidhur me këta. Pashtë. Pra, janë e lidhur. Se këta të gjithi përkasin politikës, dhe më janë fortësisht e lidhur, parat e tyreve në zgjedhje. Nuk njofë deri tani asnjë strukturë kriminale të nivelit që ka bërë histori, nivelit lartë, që të ketë patur sukses dhe të ketë mbjetuar pa lidhje politike. Nuk mjeton dot. Nuk mund të kontrollosh territorin nëse ti nuk ke lidhje të forta politike. Lidhjet politike të japin lidhje me agjencitë e zbatimit të ligjit, lidhjet me agjencitë pra me policinë, prokurorinë, me shikun, të japin ty paprekshmëri. Pa. Ë? Dhe këto ndodhin. Tani, fakti që aty është vënë në epiqendër durim bami, në vite pyetëse për çfarë është vënë durim bami? Për vrasjen e Aleksandër Ndokut si ka ndodhur në janar 2017-s. Po çfarë problemi ka ky Aleksandër Ndoka? Aleksandër Ndoka është njëri me shumë reputacion në Lezhë, përfaqëson te familje të mëdha. Socialiste apo edhe socialiste? Jo, nga e djatha kanë qenë. Po, jo, nga e djatha. Kanë qenë nga e djatha. Vllai i tij Arben Ndoka kishte qenë në gard, nga garda ka punuar në Inuk. Në kohën e PD-s. Kuptoj. Shërbimin kombëtar të Inukut, ka qenë drejtues i njësie. Në momentin që Lulzim Basha fiton bashkinë Tiranë, ai vjen te Inuku i bashkisë. Ka qenë bashkitë të Ka qenë Inuku Bashës. Po. Në 2011-ën erdhi Basha. Në 2013-ën. Këta e nuhatën që ka ndryshime. Ndryshim, ka rrogat. Ka lojë të PS-së. Do të bëhet. Të PS-së. Dhe duke shkuar njëri se ta shkon gjithë familjarisht. Bashkë. Por gjatë asaj fushate elektorale e kanë të gjithë raportet të OSBE-s, të ODIR-it, të departamentit të shtetit. Qarku që pati probleme më dha në zgjedhje, deri dhe incidente me armë dhe dhunë dhe të vrarë, është qarku i Lezhës. Prej këtyre. Dhe fillojnë prej 2013-s. Vritet në 2017-ën. Vllai. Vllai, se po vinin ishin para zgjedhjeve të tjera dhe nga aty e vrasin para zgjedhjeve praktikisht apo e vran është vrar para zgjedhjeve por ka lidhje me historinë e kaluar. Historinë e zgjedhjeve. Mblidhin Ndokën. Ndërkohë Ben Ndoka kishte dorëzuar mandatin e deputetit 2015-ën dhe ai i dorëheqi atëra sepse e kapi dekriminalizimi, ai kishte qenë i dënuar në Itali dhe i thoshëm sa mbaj mend se kam qenë i vogël, që do të qenë i dënuar me mos gaboj me 7.6 vjet burg, pra 7 vjet e 6 muaj. Dhe mblidhen ata dhe thonë, çiko, kush na e vrau vllajin? Ai gjetur i vrarë te dera shtëpisë, madje më të ndejur edhe 2-3 orë, se është vrarë diku në rreth mesnatës, dhe familjarët nuk kanë ditë gjë që është vrarë te dera shtëpisë Aleksandër Ndoka. Në kohën që ai është vrarë ishte drejtori i Nukut për veriu. I shërbimit kombëtar të Nukut për veriu. Dhe ndërkohë ishte antari i Këshillit të Bashkisë së Lezhës. Pra, këta janë dhe autoritete lokale, janë dhe të zgjedhur lokal. Pra, fuqia e tyre nuk është thjesht fuqi pistolete, është fuqi reale, potenciale. Dhe nga llogaritë që bëjnë ata, u del që ne problemi filanin s'kemi, filanin s'kemi, atëherë këtë punë e kanë bërë këta të Niklës.
Dhe pse mendojnë që e kanë marrë ata të Niklës? Sepse ata të Niklës kanë dalë të përfshirë në një ngjarje tjetër me përpaskem politike. Pra vrasja e Aleksandrit Ndokës, Ndokët mendonin që ka përpavi politike. Por ata nuk janë marrë me, ata e dinë se kush është, si mbas atyre gjithmonë, ha? Kush është ai që e ka porositur gjithë. Po ata janë marrë me ata që ka tërhequr gishtin. Po si ka mundësi atëre që u morën me ata që tërhoqën gishtin? Sa të kjo tregon një lloj pafuqie. Kjo është se ti e din, nëse të ka vrar ky, atëre tregoje fuqinë me atë që të ka vrar. Atëre ata kanë menduar edhe gjën tjetër sepse gjatë bisedave aty ata flasin që doon të marrin peng vllajën e Durim Bamit dhe ta shtëngojnë atë që do të çojë për të çuar te vendi. Çojë më lart. Pra, se këto janë gjëra thash, i kam thënë vit nuk po i them sot, po para 6 vitesh, 7 vitesh, 8 vitesh. Pra, për sa kohë ata flisnin për këtë gjë dhe ka dalë në gjitha bisedat, bisedat si të gjendet vrasi vllajë. Nokut. Në tentativë për të vrarë. Në fillim i kam vajt se është goditë Mari Genhaka aty. Pra, ata e din që u vjen rreziku nga Nikla. Nikla e ka marrë porosin nga dikush tjetër, sa ata e din që s'kan një konflikt direkt me grupet e Niklës. Pa. Se kanë me familjet e Niklës, se kanë direkt. Pra, është dikush tjetër. Dhe ata që bëjnë, për të marrë hak, dhe këtu hynë të se dalojmë shqiptarë në tjerat, ne fusim, e miksojmë hakmarjen, luftën për teritor, trafiqet, gjithë prapë. Pra, na jemi qik të vështirë për të kuptuar dhe s'na kuptojnë, akoma analistët, nga më profesionistët që ka bota, nuk e kuptojnë do të mënyrë. Që kjo është një bisedë reale dhe jo, dhe jo për të se kuptojnë do të gjë. Se si, dhe aty qa del? Aty del që nokët kanë vajt dhe janë të interesuar të binë Mari Genhakës. Goditit i vritet nëna, më falë, hala, Mari Glenn Hakës, Mari Glenn i Plagosit e Dera Shpis. Dhe merë vlaj i Durim Bamit dhe ka se të spital, është në pami, është e filmuar. Dhe aty, për të godit, të ishë interesuar edhe Ervis Martine. Tani, ndërko, delë që Mari Glenn Haka komunikon me Emiliana Shulazin dhe jepë informacion për Bamit. Po ndërko, Mari Glenni nuk e di që Emiliana Shulazi po e merë informacionin për t'ja dhënë Ervis Martine dhe Arben Nokës. Sepse ky po ta dinte që po i shkon Arben Nokës nuk do ta jepte, se është kundërshtar, ne po them që janë është një puzzle aty. Tani edhe vetë ata të gjithë janë duke lexuar tani. Besoj për herë të parë dhe ata po marrin vesh gjithë bisedat e aty me këtë aty me këtë. Kush ka ngel gjallë? Jo, ata e kanë një ide. Ëh? Por kjo gjë ka përforcuar, për shembull, thash kur është plagosur Mari Glenn ose un kur kam shkuar Nikël dhe i kam takuar, i kam gjetur bashk. Bashk. Po ka qenë bashk, bashk i kam takuar. Dhe sot ata janë një situatë të tillë që duhet bëjnë një analizë mirë dhe ata do mblidhen dhe thonë, së pari, të heqim hallin që kemi me shtetin dhe me këtë do ja nisim luftës. Por nëse shteti i do t'i kishte hetuar të ngjarje, që në kohën kur ato kanë ndodhur, ne do ta kishim, nuk do kishim të zinxhir. Ç'a tregojnë të gjitha ato krime? Se ka pas të ndërmend ta hetoj, kjo është e qartë. Ktu janë 18 vetëm 18 episode. Vetëm 18 episode. Vetëm 60 pajisje Sky. Kaq është gjithë kjo gurgule e madhe, vetëm kaq është, domthonë, po ta mbledhësh, ta shtrydhësh, pra nga këtu nis gjithë kjo gjë. Po ç'a shohim ne aty? Shohim grupet më të mëdha, ë, më agresive. Dhe këto janë krime vetëm në Shqipëri, ë, jo është territori. Se smeren, ata thonë që për shembull është një rast kanë humbur gjysmë toni. Dhe thotë, ama se s'është ndonjë dëm i madh. Po pse? Sepse kemi humbur thotë vetëm lekët e mallit që e kanë bler. Pra dhe blerën e Ekuador bëre edhe 1000 dollar kilo. Po të shite në Europë, a i gjusëm toni, që i shkon të kilogrami në atë kohë 30.000 euro, për kilogram, imagino sa miliona euro janë atëm. Po të thonë, s'ka gjë, këtë kemi humbur. Tjetër, kërkojnë informacion, si e lëviz kokainën në grupi kundërshtarë, se duan t'ja rëmbejnë, t'a dëmtojnë ekonomikisht. Duket sikur atë që ne kemi mësuar për strategjitë e pranërive e shteteve që dëmtojnë njëri tjetrin, këtë gjë bëjnë dhe ata. Po janë për masa më të vogla. Dhe vim te pjesa tjetër, ç'a ndodh në gjithë këtë gurgule? Aty tregohet, shikta kanë shumë para në përduar, kanë shumë pushtet, kanë shumë lidhje.